Bëhet virale videoja e tyre, Antonella shihet si rallëher duke u harbuar me teatrifonin. Së fundmi, Nëriet po bën një xhiro video e Teas dhe Antonellës, të cilat shfaqen shumë të dehura në taksi. Videoja është bërë nga Antonella, e cila shprehet se taksisti u ka thënë se janë manipulatorët më të mëdha në Shqipëri. Për të ndihmuar të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Manipulimet e teatrifonit, thot Antonella duke qeshur nga syt dhe qëndrimi i tyre duke qartë se vajzat e pas kanë tepruar paksa me pijen. Kujtojmë që Antonella nuk është futur me Tea në emision dhe nuk kanë patur asnjë lloj lidhje shoqërore, por me sa duket miqësia ka lindur jashtë. Por shohim që ka një miqësi shumë të ngushtë kur në këtë video shihet që janë në efektin e adrenalinës dhe nuk e vrasin mendjen se çfarë po filmohet. Pra le të themi që dashuri nuk e gjetën, por pas kanë gjetur miqësinë e njëra tjetrës. Thank you.